Zotë Birik Bashi, me qënë se me përmëndët liderin e opozitës i cili sot është në arrest shtëpie, a besoni se ka kondicionuar të bërit opozit nga rithemelimi fakti që ajo është në arrest shtëpie sot? A ju ka kufizuar në një aksion vetëm solidariteti poshtë balkonit Sali Berishës dhe prandaj flasë për vetë mjaftu e shmëri? Ajo është për te solidaritetit, që është gjëja më normale, të se bëjmë dhe një dalim. Edi Rama i që gjithë deputetet për bërë solidaritet për palatin e deputetit, kishë bërë palatin i zanë rrugën, deputeti... Gjësësi, nuk po e paragjukoj aksionit, po them për izolimin e aksionit. Kurse ne kjo është veprim politikë, është lideri, kryetari i partisë i zgjedhur, lideri opozitës, është arrestu pa drejt, pa prova, sigurisht që është solidaritet minimal, pa isë solidaritet. Ajo është tashmë, po demonstrohet gjithmonë, më shumë, ne dim dhe efektet që prodhon më tutit sa aqë, përveç vëmëndisje të rejqet tjerë. Po, për pyetja ime është për centralizimin aksionit aty. A do duhet ishte edhe dhe jo vetëm aty? Edhe sigurisht. Sigurisht që veprimi Edi Ramës është i targetuar për të goditur pikrisht organizimin e partisë. Sepse Sali Berisha është kryetar. A i doni motivacionin zë me figurë, hapni, këtu kemi qene, në këtë studio kemi qenë, kur para rreth një muaj, kur nën kryetaria parlamentit, në mbledhjen e këshillit të rregullorës dhe mandateve, ipte motivacionin që duhet ta thoshin prokurorët po se thonin dot. Sali Berisha duhet arrestuar sepse grumbullon dhe na sjell njerëzit tek parlamenti. Ky është arsyeja. Nuk duhet arrestuar se mund t'iki. Jo, na vjen këtu thot. Pra, ky është i qëllimi. Do gjejmë neve rrugën, sigurisht. Ditën e shtunë mbledhet këshilli kombëtar i Partisë Demokratike. Për diskutuar dhe për gjithë forma tjera, për të vazhduar, për të hapur sa më shumë frymën e protestës, për të sensibilizuar sa më shumë qytetarët, dhe ata që nuk dalin protest, po thonë, kjo nuk duron më, nuk mban më.